ke pash, pra, me njërin po bisedoja dhe tjetri më goditi pas koke. Po, ka ndodhur ngjarje? Çfarë vendi? Po ka ndodhur në hyrje të Vlorës, pra, tek një karburant aty, te një pik karburanti. Isha duke furnizuar? Po, isha duke furnizuar, do kthesha në Tiranë në fakt, edhe kjo ishte, por nuk e kam ide. Të erdhën papandehur, apo bisedove? Po jo, erdhën aty provokuan edhe në fakt pastaj filluan me fjalë fyese, edhe kjo ishte gjithë debati. Pastaj dolën në makina, unë nuk lëvizja dhe pasi më goditën, më dhunuan edhe kjo ishte. Me çfarë të qelluan? Po ka qenë duke që me mjet prerës ka qenë, sepse mënyra se si pas koke. Po pjesë tjera të trumit? Jo, pas koke se unë isha ulur në makinë, isha në vend parë makinës. Ata kanë qelluar, po ti ke qenë brenda makinës? Po brenda makinë, njëri nga drejtarja po më ofendonte, tjetri kaloi na deri pasagjerit aty. Po jo, pse ke parkuar keq makinën, pra pse po i hedh karburant aty dhe ke zënë gjysmë me karburantit. Pra ishte një mënyrë, një forum provokimi, kupton, sepse ishte diçka tjetër, jo makina. Nuk e di tani, nuk e di, në këtë momente nuk mund të them gjë sepse nuk duhet. Ju nuk i njihni personat? Jo, nuk i njoh të dy, ishin moshë e re, kupton, edhe nuk është se nuk i njihja. Kjo ishte kjo. Kështu që nuk kam. Para kërcënim me avokat? Po kërcënime në rrjetet sociale padyshim që kam, normale, për profesionin që bëjmë, çështje sensitive që unë ndjek, padyshim që kam në rrjetet sociale, por nuk mund të them që nuk mund t'jap dot një shpjegim. Vetëm brava koke keni marrë? Po, pas koke, po. Në trup jo? Jo, në trup jo. Nuk qëndroni jo, sepse isha ulur prandaj. Keni marrë mend? Po patjetër. Kam dhimbje dhe kam dhe marrje mend. Të shkuara. Faleminderit juve.